duhet të besohet Kosova këtij trajneri për kampion për kualifikimet e botrurit? Unë mendoj që Federata jonë dhe Kosova do t'i krye këto kualifikime kësisoj me Primož Glijan, do t'i përfundoj edhe këto dy ndeshje dhe do t'a bëjnë një analizë të thellë se si do të vazhdoj tutje. Jo, nuk po them çka po vepron Federata, si duhet të veprojë sipas. Nëse i referohemi CV-s të trajnerëve, atëherë sa për CV-a Silvino asnjëherë nuk do ta kishte drejtuar Shqipërinë, sepse para Silvinos ka pas Shqipëria trajner me renome dhe trajner që mbi supe kanë pas bagazh të jashtë për Glijan, si mendon që do duhet të veprojë? Performanca e Glijës me Kosovën është pozitive. Dhe këto e thonë statistikat. Nëse i referohem ndeshje për ndeshje, performancë për performancë, atëherë është pozitive. Se e ka marrë kombëtaren vonë me ëndrrën për kualifikim, natyrisht që e ka marrë vonë, se paraprakisht me selektorin e kaluar kemi bërë gabime të pariparueshme me kundërshtar që nuk do duhet të gabonim dhe unë nuk besoj që Primož Glija është e mbruar për të arritur objektivin tani. Ka qenë trener kalimtar, trener i kohës, trener mbranda institucionit që ta neutralizoj situatën dhe nga kjo situatë nxjerr më të mirë që unë e vlerësoj për punën që po e bën. Okay. Atë punë po ja numrojmë ne edhe me pozicionin e Rashicës, edhe me ftumin e futbollistëve nga Kosova, edhe me energjinë e tij që ka tek stoli, edhe me madje arrogancë po i thon, po s'po kam çefun me thon nga këtu, edhe me arrogancën që ka ndaj futbollistëve sepse un jam pro dhe jam irtari trenera autoritativ. Sepse trajneri duhet ta thotë fjalën e fundit dhe çdo futbollist, çdo el duhet të jetë në urdhrat e tij.